Gjitha punoj me standarde evropiane, i kemi frigoriferat me temperatura adekuate, për shembull trombocitet nga 2 deri në 4 gradë Celsius. Këto trombocitet që i fitojmë qoftë me aparaturë ose dhurim thjesht, ruhen deri në plus 22 gradë Celsius, do të thonë kanë temperaturën secila veç e veç. Plazma e freskët e ngrirë nga minus 18 deri minus 36, 42 minus. Më varet se çfarë produkti kemi, punoj me Edhe punoni me standarde po. evropiane. Cila është porosia për shikuesin? Mesazhi im kryesor është let vetëdijsohen popullata, le të japin gjak. Ne jemi të kënaqur deri me sot, po ne tentojmë prap. Asnjëherë nuk është shumë dhuror gjak, se kërkesat me të vërtetë janë shumë të mëdha. Sa janë të shëndosh, sa janë mirë me shëndet, le të japin. Vjen një moment kur s'kan me mujt me dhanë dhe Kanë me ka pas me ju nevojë kujtu. edhe ata. Kanë me pas nevojë dhe s'kanë me mujtë me dhanë.